Romët sot shënojnë ditë në ndërkomtare të tyre 8 prillin, ta më në mënyrë tradicionale kjo ditë shënojtë për një dekate dhe në gostivar. Manifestimi u shënojnë me një ceremoni simbolike me ngritjen e flamurit Romë para komunës, i cili tani një e tutje do qëndrojë i barabart në shtyll me ato të komunitetit shqiptar, maqedonas dhe turqë. Ceremonis ju bashkan gjitë edhe e kretari i gostivarit Arben Taravari, Sanja Erana, ambasadori indis për Bulgarin dhe Macedonin e Verjot me Selinë Sofje, kryetari i forcave demokratike Rome, Shaban Saliu, këshiltan nga këshilli Komunal i qytetit dhe mysafire e qytetar të shumë. Ceremonia u hapë nga këshiltari vetëm Rom në këshillin e gostivarit Firdeu Sajdari. Dëse po të sentime në minatë të кој има големо значење за нашата ромска историја уште во 1971 година. Të kujtërëm të kaluarës në cila ka dëmë thënjë të madhe për historin tonë si Romë që në vitin 1971, ku në Londër umbajt kongresi i parë ku usodhim një Romë, flamurit dhe të drejtë atë Romëve. Falati kongresit të rëndësishëm, Romët sot e cintë të barabartë me basit e tjera. Kashmir Saliu nën kryetari Forcave Demokratike Rome, tha se qdo Rom duhet të ndjetë krenar që nga sotë dhe flamur i tyre do që ndroj për gjithmon pran Komunës Augustivarit. A e folje dhe për rezultate të regjistrimit i cilë është i papranueshëm për bashkësin Rome. Jas ne bi mozhel da neja iskoristam ova a mozhnost, a da gu izraza mojeto të i žalenje za rezultatot të, të popisot. Unë nuk do të mundesha që të shfrytëzoj këtë mundësi për të shprehur pak ndërsinë dhe këtë çardhjen time për rezultatin nga regjistrimi. I gjithë procesi është i papranueshëm për Romat dhe për këtë apeloj deri të gjithë që mos e pranojnë këtë rezultat. Ambasadori San Gjairana falenderoj organizatorët për ftesën dhe nënvizoi se bashkëpunimi me Sindiz dhe Macedonisë së Veriut duhet të thellohet edhe më shumë në të ardhmen. I come from India and I bring you warm greetings. Vi nga India dhe më vjen mirë që sot jam në maqenin e vedu dhe me popullin e gostivarit. Më vjen mirë që shokë këtë organizim nga në e komunës për të të prilin. Në këtë ditë duha të shprejë respektin tim për të gjitha nacionalitetet e gostivarit dhe të republikës maqenis e vedu. India e do këtë vend, kemi disa bashkëpunime me maqenin e vedu dhe duham që akoma të thlojmë miqësin dhe të rrisim biznesin me ju. Shaban Saliu, kryetari i Forcave Demokratike Rome, pasi për shëndetit të pranishmit, theksoi se sot Gostivani është i plotësuar si qytet, pasi të gjitha komunitetet jetojnë të barabartë. Smetam deka za rumskata populacija, za rumskata zajednica vo državata. Ardi ambasadori dëshmonë se romët janë populli indis, me respekt të math, mbështetit të madhe nga Republika Indis dhe mendoj se kjo për populatën rome në shtetin tonë, shënon filimin një epokit e rejnë në zhvillimin tonë. Kryetari Taravani tha se komuna e Gostivanit ka një mozaik të etniteteve ndërsa Romët janë një segment i rëndësishëm i bashkëtesës. Ai tha se gjatë katër viteve e gjysmë si kryetar komune dy janë të arriturat me të cilat krenohet qendra për autizëm dhe vendosja e flamurit turk dhe rom para komunës. Apo ku me prashuat shto, sa shto si najgo që të napravi votohet mandat, përva të rabuta të shto. Kjo është mandat i imi dytë si kryetar komune dhe kam kënacitëve qantë për disa punë të aritura. Nëse më pyesi se për çfarë jam më krenar gjatë kësaj kohe, punën e parë që e është qendra për autizëm, të cilën e hapim së shpejti. Nëse më pyesni për punën e dytë për çfarë jam krenar, është edhe dy i ngritën para komunës së Gostivarit në mandatin e parë flamurin turk dhe në mandatin e dytë flamurin Romë. Me kushtetutën e vitit 2001, Romët në Republikën e Maqedonisë së Veriu të njën si popull. Ate janë popull indo-europian me shtetin e tyre Amindin, kurse në Macedonin e Veriu të mendojt të kenardhur për her të par në shekullin e 14.